Departamenti Amerikan i shtetit bën me dije se nuk komenton çështjet e brendshme, përse disa vende nuk janë ftuar në samitin për demokraci, që organizohet nga presidenti i Shteteve të Bashkuara Joe Biden me 9 dhe 10 dhjetor. Kosova, Serbia dhe Bosnjë-Hercegovina janë ndër shtetet të cilat nuk janë ftuar, që kanë gjallur edhe debate. Presidenti Biden është zotuar të jetë mikpritës i samitit të demokracisë për të forcuar angazhimin ton për pozicionimin e demokracisë dhe drejtave të njeriut në zemër të politikës së jashtme të SBA-s. U shpreh një zëdhënës i Departamentit të Shtetit për zërin e Amerikës në gjuhën serbe. Dash nënvizon se SBA nuk përpiqen të përcaktojnë cilat shtete janë demokrate e cilat nuk janë. Një grup i organizatave joqeveritare në Kosova ka kërkuar përmes një letre që SBA të rishojë ftesën e Kosovës për të marrë pjesë në samitin për demokraci. Kosova meriton të jetë pjesë e samitit, kështu shpreh për Euronews Albania analisti nga Kosova Naim Rashiti. Ai e cilësoi një mesazh mungesën e Kosovës për të bërë më shumë në aspektin e shtetë ndërtimit. Mund të jetë një mesazh që duam që Kosova të jetë të bëjë më shumë në raport me shtetë ndërtimin, në raport me demokraci, në raport me marrëdhëniet rajonale, në raport me agendën ndërkombëtare të cilat duhen zgjidhje për Ballkan Perëndimor si duhet zgjidhje dhe kjo na absolutisht nuk përjashtohet. Kjo do të konsolidonte më shumë, më qartë se marrëdhëniet SBA-Kosovë dhe marrëdhëniet Kosovës me vende tjera partnere të SBA-s. Duke komentuar mos ftesën e Serbisë, Vučić pak ditë më parë u shpreh se secili vend ka të drejtë të zgjedh se kë dëshiron të ftojë. Media amerikane Politico pak ditë më parë bëri me dije se Shqipëria, Mali, Zi dhe Maqedonia e Veriut janë ftuar nga rajoni i Ballkanit Perëndimor.